Ryder je konče ultimo da vatto. A ti be fino lì, c'è un po' di uscì. E la grande voia che già c'è sto. E la è che la volta passa in un drago. Più secoli, e la è vendosi tu ne puni ne cosi. Dieli misli tu ci zem 50 litra, ma nei vazhdon punën mullini. Kur vjen në 4 litra misër, kundra pesha, e tërjek, edhe blokon mullinin. Kur vjen si punë a 3 litra, ose 400 kilovolt, punë a pesha që ka kosh të ujt, edhe për tërhesjen, edhe për zblokimin, edhe në funksionimin e punë.